أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëzër të banishëm në këtë gjami, Allahu në farandrojmë ashtu si që meritojnë madhërija ti të farandrohet, ashtu si që meritojnë madhërija ti të farandrohet. Dëshmej dhe deklaroj se nuk ka hyni që meritojnë adhurim veç Allahu dhe Dhul Gjelali, cili është një parival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa taala e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në dersin e kaluar, në gjelatën javës e kaluar, filluam të flasim për një dukuri të shëmtuar, një dukuri të keqe e cila kove të fundit po përhapet në mesin e popullit ton, në mesin e të rive dhe të rejave tona. Kjo dukuri, falë Zotit, hala nuk ka arrit në nivelin e qenurit fenomen, dukuri e madhe, e gjërë dhe e shpesh. Por se, nëse na dëshërim të dëshmohemi si njerëz të mençur, duhet t'i prim punve, duhet dukurive negative, veprave të liga, duhet t'u dalim për para dhe t'i ndalim. Para se ato të bëhen të zakonshme, të bëhen të shpeshta, të bëhen normale fatkesisht në mesin e shoqërisë sonë. Duke qenë i bindur se të gjithë na në këtë xhami që jemi dhe të tjerët që i përcjellin këto ligjërata e që janë xhami, nëse ne flasim kundër këtyre dukurive, e ngrisim zërin, reagojmë, intervenojmë në mënyrë aktive, ballafaqohemi me këto fenomene, raportet tona me këto dukuri i ndërtojmë mbi bazën ose mbi parimin e veprimit aktiv, atëherë nëse nuk arrim të zhdukim, së paku do t'i minimalizojmë ato dhe do t'jenë dukuri aq të ralla sa që nuk do t'i vjen rendi edhe ralla të përmendën apo të elaborohen dhe përpunohen ato. Ama, nëse ne, si që është duke ndodhë edhe si që është duke u shëndru në trend, shikojmë vetëm halin tonë, vetën tonë, kalojmë një ekstrem të kujdesit për vetën tonë, kalojmë një ekstrem të egoizmit, qëndrimit indiferent dhe aso që ndodhë për rreth neshë, në lagjet tona, qytetet tona, në fshatrat tona, familjet tona, atëherë këto të shija do të përhapen pa dyshim dhe do të vjen dita që ndoshta edhe ne të shijojmë idhtinën e këtyre dukurive negative dhe të digjemi edhe na nga ky zjarr i të keqes që do të përhapet dal nga dal në vendet ku jetojmë na. Andaj qëllimi i kësaj ligjërate më tepër është që ta zgjim vedijen tonë dhe ta rrisim nivelin e aktivizimit tonë kundrejt fenomeneve negative të gjithave, e në veçanti të këtyre vrasjes dhe vetvrasjes, që ta ngrisim zërin dhe të gjithë na në familjet tona, në mesin e shoqërive tona, në mesin e kolegëve tonë, në vendet e punës tonë, në vendet e banimit tonë, në vendet e qarkullimit tonë, kudo që gjindemi, të ngrisim zërin e alarmit.
në qajtore kur rrim, në internet kafe, kur bisedojmë në chat me tjetrin, në rrjetet sociale, kudo që gjendemi, ta ngrisin zërin, e kjo zguxon me ndodhë të na. Kjo s'mundet me ndodhë familjet tona, rrethet tona, shoqërit tona. Ama nëse na heshtim edhe i ka përcejmë këto ndodhi, sikur se s'ka ndodhë asgjë, kam frikë se ato do të zgjerohen edhe do të shpeshtohen. Andaj na filluam në tonë e kaluar të flasim për këtë dukuri për shkak të një rastit që dje jo më lagë, do më dhonë të balavaqojme me rast të ngjajshëm për sëri në lagjet tona. Që që do të mreda dy jave i kemi dy raste që i dim, Allahu e din, a ka tjera që si dim. Dy raste mreda dy jave në lagjet tona. Ato që si dim, Allahu e din. E tash, pse ndodhin këto, mu për këtë shkaqje që na jemi duke i sharu, po rezumeja e këtë saj është që shoqëria fatkeqësisht duke e këshill vetëm hallin e vet, veç gajlen e vet, duke u bo egoist në njërë ekstreme, lejon që kuishia i ti, shoku i ti, i njohuri i ti, të merë do më dhonë guzimin të bënë kësi hapa me pasoja tragike për te, familjën në ngushtë të ti, po normalisht edhe për ne në përgjithësi. Na, në lijadhën e parë sharuam se simptomet e njerëzve që mund të marrin kësi hapi, mund të marrin kësi vendimi, dhe shkaqet që i sjellin njerëzit deri në këto vendime, që sot me lejen e Allahut Xhelal të flasim për qëndrimin e islamit, argumentet fetare, ajete dhe hadithe karshi këti fenomenit, dhe pastaj të flasim do më thonë se si mund të shërohet kjo smundja dhe si mund të tejkalohet kjo dukuri. Vetvrasja dhe vrasja e tjetrit janë mëkatet të mëdha. Ju e dini se në fenë islame mëkatet ndahen në dy kategori. Mëkatet e mëdha dhe mëkatet e vogla. Mëkatet e mëdha janë të gjitha ato mëkate për të cilat ka dënim në ahiret me gjehenem, ka mallkim, ka dënim në dynja me ndëshkime juridike që i bën shteti i cili udhëhiqet dhe qeveriset me ligjet islame, me Kur'an dhe Sunet, dhe që largohet nga fshira Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra është mëkati i madh, është i rrezikshëm për njeriu. Dënimi është i dhëmshëm, dënimi është i madh, por edhe humbja e tij është e madhe. Dhe për këtë shkak argumentet fetare na mësojnë që të qëndrojmë larg mëkateve të mëdha, se ato e shkatrojnë njeriu. Ja shkatrojnë jetën këtë botë dhe ja shkatrojnë jetën që është më me rëndësi pas vdekjes, jetën e ahiretit. Andaj, një numër i madh i njerëzve që e marrin vendimin për të bënë vetvrasje, mendojnë se duke e marrë vendimin e vetvrasjes do të i përfundojnë problemet e tyre. Realisht, ata hënës i ka nisë problemet e vërteta që e presin atë dhe do të jetën e varit dhe jetën pas vdekjes. Që ai edhe në atë logjikën e ditë e dopë nuk ka bo vendim të sakt, nuk ka bo hap të duhur, për ka bo gabim të madhi cili gabim ka me për cilë atë edhe në jetën e pa fund me të jetës pas ahiretit. Andaj, vrasja dhe vetë vrasja nuk janë zgjidhjet e problemeve që i kanë, probleme që shpeshere u frin atyre shejtani. Vinë si vezveset e shejtanit dhe as pak nuk janë probleme reale, apo janë probleme shumë të vogla, që zgjidhja e tyre është shumë e thjeshtë dhe shumë e vogël. Andaj, një njeri i cili ka iman në zemrën e tij dhe jeton në mesin e muslimanëve dhe njeh Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet ta dinë se ky hap dhe ky veprim kurrëherë nuk është zgjidhje e problemeve që i ka ai. Por vetëm se shkon edhe jashton këto probleme, pasi që ka më ballafaquar një ditë me drejtsin absolute të Allahut dhe ky veprim i tij ka më i kushtuar shumë shtrenjt atij në jetën pas
vdekjes. Normalisht se pas vdekjes kemi llogari, është vari, sprova e varit, është llogaria, është xhenemi, dhe kështu që njeriu kur t'i menon krejt këto elemente, atëherë duhet detyrimisht të ndalet nga ky vendim dhe nga ky hap e të mendon shumë herë a ta merr këtë hap apo jo. Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Furqan ajeti 68 dhe 69 thot: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Mos e vritni veten tuaj se Allahu është i mëshirshëm ndaj jush. "Wa man yaf'al dhalika udwanan wa dhulma fasawfa nuslihi naran wa kana dhalika 'ala Allahi yasira." Dhe ai që e bën një vepër të tillë në bazë të armiqësisë dhe padrejësisë, atë njeri kena për të shiju ati i zjarëmin e ndezur të gjenemit, e kjo për Allahun është e letë. Në falë, kjo është, ajeti ajeti 29 dhe 30 të surës En-Nisa. Kurse në surën El-Bekare 195, thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala: "Wala tulku bi ejdikum ila tehluketi," mos e hudhni vetën tuaj me duar tuaja drejt shkatërimit. Do më dhonë, çdo vepër që ti e bënë dhe e din se kjo vepër të qon deri te shkatrimi yt, do të faktikisht llogaritet vetvrasja dhe ti ke më dhon llogari sepse e ke bën një vepër të cilën ta ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu në surën Furqan ajeti 68 dhe 69 thot Allahu subhanahu wa taala: "Wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana." Mos e vritni njeriu vepër të cilën e ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala përveçse me të drejtë, dhe ata që nuk bëjnë zina e ai që i bën këto vepra ka me shku te Allahu mëkatar, ati Allahu ka për t'ja shumë fishu dënimin ditën e kiametit ku ka me mbet një kohë të gjatë i nënshmuar në xhehenem. Si të qoftë, këto ajete janë të qarta që janë ndalojnë njerëzit të vret veten, të shkatron veten apo të vret tjetrin. Dhe normalisht se kur të ndalet njeriu me mendue, sikur se edhe e sharuam në dersin e kaluar, se ky shpirt të cilin ti don ta marrësh nuk është pronë jote, është pronë Allahut xhallal. Po edhe shpirtin e tjetrit mos flasim atëre. Se nëse shpirtin tanë nuk e kiti i pronë dhe s'ki drejt me marë, e normalisht edhe ma heqë nuk i drejt me marë shpirtin e huj. Dhe për këtë shkak, vinë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i sharojnë këto ajete dhe japin kuptime dhe do të qartan të cilat nuk ka dilemë, se vetë vrasja është kategorikisht e ndaluar dhe nuk i lejohet besimtarit në asnjë rast për rasteve dhe në asnjë formë prej formave. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Imam Muslimi sa hyn e tij nga Abu Hurairah radhiyallahu anhu: "Men qatala nafsan bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadi yatawajjau biha fi batnihi fi nar jahannam khalidan mukhalladan fiha abada." Kush e mbyt veten me hekur, do më thonë me thik, do të vazhdon ta lëndon vetë vetën e ti me thik në gjehenem, ku do qëndron një kohë të gjatë shumë. Bile shpreje që janë përdorë këtë adithjen Khaliden, Mukhalleden, Ebeda, ku ka me qëndru për gjithmonë, kohë të gjatë pa fundë. Edhe në Kur'an, kur fletë Allahu për vrasin e tjerëve, dënimin e përmenë se është qëndrim i përherë shumë gjenëm. Mirë për ulemat, kër i sharin këtë hadith dhe atë ajet, të rëgojnë se qëllimi i termeve Khaliden për gjithmonë, Mukhalleden, pafund, ebeden, vazhdimisht, e kanë qëllimi një kohë shumë të gjatë. Se përderi sa nuk është kufër dhe shirkë, vrasja dhe vetë vrasja ka i mitë shpëtimi, ama për me të regu se është vepër shumë e keqe dhe më ka shumë i madhë, i përmend Allahu dhe gjera këto terme edhe në Kur'an edhe në hadithet për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Ande kush e vret vetën me thik, me hekër, a do të vazhdon të lëndon vetë vetën gjenem
gjatë tërë kohës që ka me ndejtë në atje. Allah vazhdon me e mbyjt vetë vetën, me shiu vazhdimisht dhimbjen e vetë vrasjes. Andaj, mës me pas denim tjetër, veç këti denimi që ti, kur të rinjallesh vazhdimisht kime e shiu këtë dhimbje, pa ndërprej sa kime qëndru në gjenem, mjafton me qenë qortim i madh për njerëzit e menqur. Pas e thot, wa men sheribe summen, fa katele nefsehu, wa u e te hasahu fi nari gjehenne me khaliden, mukhaliden fiha ebeda. Kush pin hel, tash lojet e vetvrasjeve janë të lojlojshme, dukush e vret vetën me thik, dukush e vret vetën me pu, pistolet, dukush e vret vetën me hel, dukush e varë vetën format të ndryshme. Ande pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmend disa forma për me kuptu se qëfar dush forme që përdor për të mbyt vetën tënde, ajo llogaritet vetvrasje dhe në atë formë kemi vazhduar me u denue pas vdekjes tënde kur dash para madhnisë Allahu subhanahu. Andaj kush e mbyt vetën e tij duke pi hel, ai do të vazhdon me pi helmin në xhehenem sa do gjatë që ka me qëndru aty. Dhe pastaj e treta, wa man taradda min jabalin faqatala nafsuhu fa yataradda fi nar jahannam khalidan mukhalladan fi abada. Kush e mbyt veten duke hudh veten nga një kodrin, kodër mal. Edhe kësi lloj vetvrasjeve ka, për shembull, tash normalisht ata që jetojnë në vende urbane nuk kanë nevojë me hip kodrave, maleve për me bëvet vrasje, hipin ndërtesa të larta. Edhe kjo është prej formave të shpeshta që përdorin për vetë vrasje. Hipin katin e 7, katin e 9, katin e 10, edhe hudhen prej katit më të lartin që e ka atje edhe bën vetë vrasje. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai që e hudhë veten e tij nga një mal kodër për ta mbytë veten e tij, do të vazhdon të shijon atë lloj domethënë të dënimit të hudhjes së vetes nga lartësirat edhe në xhehenem aq gjatë sa ka me qëndru aty. Tham këtë hadith të transmeton Imam Muslimi, hadithi është i saktë. Pra i kemi tre forma: vrasjen me vetvrasjen me hekur, vetvrasjen me helm dhe vetvrasjen me hudhjet vetvetes nga malet. E tham edhe një herë, këto tre lloje të formave që janë përmend është qëllimi me tregu se çfarë do lloj forme që përdor njeriu për të bërë vetvrasje, çat lloj forme të dënimit ka për ta përjetuar në xhehenem. Transmeton Imam Buhariu rahimullahu taala në sahihun e tij nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Alladhi yakhnuqu nafsuhu yakhnuquha fi an-nar, walladhi yat'anuha yat'anuha fi an-nar." Edhe ai që e fur veten e tij, ashtu ka mu dënu në xhehenem duke e fur veten. Dhe ai që e therë vetën e ti, ashtu ka mu dënu në gjenem duke e therë vetën e ti. Pra tham, këta dhjetë e të sëpëton Bukhariu sa ju në ti. Tash, këtë janë raste klasike. Kemi disa raste, momente interesante në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të njerëzve që s'kan mujt mi duru dhimtat. Dhe në munges të durimit të dhimtave, e kanë vendosë me bëve drasje. Edhe ata bëjnë vepër të shëmtuar, bëjnë mëkat të madhë dhe denohen të Allahu subhanahu wa taala. Kjo që të më thonë, pa marë parasysh çfarë situatet vështirë ke, pa marë parasysh çfarë probleme ke, pa marë parasysh do thotë çfarë dhimbje ke, ti asë një herën nuk guxon me mendu, jo me vepru me bëve drasje. Muslimani i menqër, muslimani i mirë, muslimani që është i lidhur me Allahun, kur nuk i shkon mende me bëvet vrasje, kur? Edhe ta dini se çdere që dikujt i vjen vezvese për vetë vrasje, aj ose i ka ata simptome që i përmendën pak më herët, ose do dhëtë shejtani ju kanë gjitë ati afër, edhe është e ngrej për hune, edhe dal nga dal, e nxjerë nga rrugë e Zotit, drejt shkatrimit të ti në këtë dynjo, dhe normalisht dënimit të ti në herët. Andaj, gjëra që të vjen men kësi lloj vezvese, luftoje kategorikisht. Kundërshtoje më njëherë, refuzoje vendimtare, mos lejo asë me të afru ki mendim, jo që me që pjesë, do dhëtë e mendimeve tuja, ose solucioneve dhe zgjidhjeve që të vinë për para. Tregon Ebu Hurejra radiallahu anhu thotë,
ishi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në betejën e Khajberit. Dhe për një njeri që ishte aty me muslimanët, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ky njeri është gjehenemli. Tha, na u çuditëm. Qysh ka mundësi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhon për filonin gjehenemli? Se edhe është interesant të e ditë na se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veç mirë ka folë për njerëz. Kur s'ka nënçmu, kur s'ka ofendu, kur s'ka kritiku, vazhdimisht ka qenë shumë i përmbajtur. E tash për njerë, për njonin, filonin, për thej ka gjenemli. Thot e burera, thot u quditëm. Edhe kur nisëm luftën në Khajber me jehudit, filloj ai me luftu, bëjke një luft madhe, një luft ashpër, një luft egrë. Dhe në tash në vete e thëshim, qysh ka mundësi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me thonë për këtë luftar, për këtë trim gjenemli. Ashtu si kur të edhe na, sot për shemë logjallart, e kemi shumë vështirë disa gjematrive tri. Mi asqaru se janë një grup njerës që i kanë qujtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe muslimant e parë Havariq, i ka qujtë qenë gjenemit, se ata dali pifeje ma shpetë se sa delë që gjitha prej harkur. E tash, po ata thirin në islam, ata përdorin emrat mëdhoja, ata të regojnë se kam bodi qka që se kam bodi kërkosh për umetit islam. E kishë uftir, mja sharu, se një mu shmenë se ata, do të ata janë dami dhe sheri ma i madhë islamit edhe muslimanve. Po luftojnë për islam, luftojnë emën të Allahot, bërtasin Allahot këpër. Edhe ky në Khajber që ka luftue, do thot me ushtrinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka luftue. Ushtri më i mirë s'ka. Ka qenë nën komandën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai është i xhehenemit. E sahabët u çuditën, tha kur hyni kemi betej, luftoi ashpër dhe shumë u plagos. Edhe i tha njëri prej sahabeve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, o i dërguar i Zotit, filoni që ti thoshe për te se është gjenemli, sot që ka bon lom, kërdi, qëfar luft e ka bon, sa plaga i ka marë, ati thu gjenemli. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aja është gjenemli për së di. Pse, këshine, kjo është shumë me rëndësi, unë edhe ju, ta mirë një veshtë, qëndrimet tona nuk ndërtohen bi emocione, nuk ndërtohen bi vlerësime momentale, ato ndërtohen bi parime, fakte dhe argumente. Dhe normalisht pasi që kur ti je i ri në mosh edhe në fetarizëm, nuk mundesh mi pa fundin edhe thellësinë e gjërave. Pse? Se sot, në këtë kohë, në shekullin 15, është kohë e fitneve. Fitne, qka dhe më thonë, ujë i trupët. Fitne dhe më ujë i trupët. Kër është ujë i trupët, se në shef të funin. Ama, ai që e ka po ujën, para se mu ujë i trupët, ai e ditë që ka në fund. Edhe pse nuk e shef, me syj, e shef me dituri, se ka po për para. Andaj ulemat janë ata që i shojnë fundin e gjërave dhe thelsin e tyre edhe kur ka trubullira. Për dalim për i neve, që jemi trin dije dhe jemi trin përvoj, nuk mund të shojnë, se na kur se kena po ujnë e këthjallët. Për ati që jemi zonë baknonës e kemi dalë dë një, ujnë i trubullët. Edhe unë e kur se di se qa ka në fundë. Ama aj, alimi, jo aj e ka mri ujnë e këthelt, edhe ka pas shka ka në fund ujit. Edhe aj thot, ej, kujdes që këtune, se është ma thel, që ati është ma cekt. Aty ka një gur, mund është me mnukomën, aty rruje më se vënose, mund është me batis. Edhe kështu këtu ingu në ulemat, atër e dim ku e vënëm komën, vendet sigur të edhe, e ka përcejmë situatën paranta. Që kjo është në mënyrë figurative, me asharu shka dhe me thonë, me ndjek ulemat.
edhe mos mbi dhon të drejtë vetvetes, vetë me i kuptu gjonat se nuk mundesh. Ti nuk mundesh me i pa fundin e gjërave, e asë thellësinë e tyre, për shkak se ti nuk mundesh me pa. Se ki i durin, me i pa gjonat si kanë qenë në formën realet e tyre. E në kote të fitneve, si kurse është tash koha, edhe pa dyshim ma, ja tash e koha e fitnes, ja kur. Dy antë i shef që bërtasin Allahu Akbar, e vrasin njëri tjetrin. Në më ja tash koha e fitnes, ja kur. Së mundet me konë ma keq, kur. Për këtë shka që, mës merë guximin me bo kur gjo, asë një hap pa u konsultu me ulemat e mdhej. Pa e morë mendimin dhe vjërsimin e tyre. Pa ndjek qëndrimin e tyre. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që normalisht dija e tij është e pakontestueshme, e shef ke thellësinë edhe fundin që sahabët, që normalisht të devotshëm të dyshëm krejt, nuk mund ta shefshin. Edhe thot Muhammed sa ai është gjenem, ka thënë, po këshire për çfarë luftë është të bëhe. Sikur se vdeshin me thonë, mos jetë ngutë, oj dërgumi Zotit. Mos jetë u gabuë. Ashtu sikur se xhamati në herë mendon në herë, ndoshta s'ka si xhamata, më po tham. Mendon se hoxha ja futi kot këtë rend. I shkon me një atë njerë xhamati, xhamati ka drejt me mendu çka do. Me mendu se hoxha s'po din. E ai, mashallah për të, mos ta marr na mësish po dika. Normalisht s'ka mundësi me ditë. Jo pse s'mundet, po pse si ka hi, nuk ka hi nudh me dit. Se kjo pun ka ren. Ti për me dit, du është me mësu. Si më mësu është, s'mund është me dit. Hem me ne gjithë ditën, në shpin, të bo më abet, e ty kry pun të dynjas, hem fun me kanë që me më bo që dit s'mundet. Për me dit, du të me mësu. Si të mësu është pa mund është me dit, ama pa mësu s'mund është me dit. E kur thamë me mësu e, nuk është qëllimi me lexu një libër apo dy, po edhe 50 e 100 me kanë, e asë qëllimi nuk është me shku në 10-15 derse apo 50 derse, qëllimi është të mamë ju përvjel u dhe se ilmit edhe me nisë, me rënë prej abetarës, prej elifbas, e deri sa tjep Allahu i mërë me mësu e, te ulemat, apo në fakultete, apo në shkolla, kështu me rrëtë. Tash për nga meri sër Allahu a.s. për sëri e vërtetoj fjallën e parë, pëse se nuk e kishtë e thonë për shkak emocioneve, që kishtë e gjelozin dhe i ti. Si ku të dhejnë me thonë të në, valla ju ja kini nati atyme për qatë fëllë një kështë, jo valla, pasha Allahun e madhë, nadhime, si ku se nadhime që dhe njëri. Ama, ma shumë se ata nadhime dini Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe për mësë me paskon që këtë dhimbje e madhe, se ata japin pashqyre të keqët e islamit kur s'kish mi folë. Ama, kër e shef se ata edhe bota i shvizon maksimalisht për me esha islamin dhe muslimat, dhe mi jo, ata nuk përfajson islamin, asë muslimat. Ata janë një produkt që kanë dalë nga shinat e Kur'anit dhe sunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Janë do të një produkt i shëmtuar që nuk ka shkue në bukurin e Kur'anit dhe sunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe flasim edhe lagojmë, për ndryshe, se cili ka me dhënë llogari Allahut për veprimet dhe mendimet e tija. Ama vlerësimet tona duhet janë të mbështetur në parimin, fakte, në argumente. Jo në ndjenja dhe emocione, jo në parulla. Se cili për neve mundet me marrë një parullë të madhe me shkujt, se cili. Ama pse e merë një parullë të madhe dhe e qëtë për parë, kësë dhe me thonë që ti je i sinqert, edhe se ti do t'i përmbash asaj parullës dhe rinë fund. Se lafe mundet me thonë se cili, ama veprat janë ato që e dëshmojnë, i dëshmojnë të lafe, apo i kundëshen ata. Dhe pasi që vazhdoj kënë njëri në luftin e ti, dhe u plagos atë shumë, e kishte një shigjet në çantën e shigjetave, e mori, edhe e vënoi në tokë, do më dhonë edhe e vënoi atë në gjoksin e ti, edhe boni vetvrasje. Piti vetëm, se shumë plaga, smujke me duru dhimbën e plagave. Edhe boni vetvrasje. Edhe u erdhë shumë randë kjo vepër e këti sahabët për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Edhe me vrap erdhën të për nga meri sallallahu aleyhi wasallam dhe thanë,
Sadakallahu hadithake, oj dërgumi Zotit, ashtu sikur se tha e te edhe ndodhi, filoni boni vetë vrasje, e vrahu vetin e ti, e tha për nga meri sallallahu alivisën Bilalit, ja Bilal, kom fe edhin, o Bilal, qov, edhe brohorit, bërtit, la jet khulur gjennet e illa mu'min, vetëm besimtari hin gjennet, wa inna Allah la ju ejidu hadhe din bi regjulil fajr, dhe se Allahu endimon këtë fe edhe me njëri të prishur. Endimon këtë fe edhe me njëri të prishur. E kishë qëllimin për ketë, që boni vetë vrasja. A i për një mendi më i fen, luftoj në tabullin muslimanve, ama nuk është musliman i mirë. A i është i keq, është i prishur, dhe se ajo vepër që a i boni, ka me qunë të denimi Allahut subhanahu wa ta'ala. Këtë hadith e transmeton Imam Bukhariu në Sahihun e tij. Ky hadith ka shumë transmetime, ka transmetime që e kam nu shpatën të shigjeta kryesore është që ky njeri ka qenë luftar i madh, ka luftuar shumë në atë që e kanë pa njerëzit. Ama atë që ka pas mrena se kisë din kërkush, atë din vetëm Allahu dhu gjelal. Dhe për atë shkak, na themi innamal a'malu binniyat, veprat vlerësohen sipas qëllimit dhe themi innamal a'malu bil khawatim, se veprat gjykohen sipas fundit. Le të shmianis. Edhe kjo është test i rond për mua edhe për ju, se cili një nga një. Sa më i ri që je këtu në xhami, çast test më i rond. Se ndoshta është vështirë mja fillu me qenë musliman i mirë. Po edhe më vështirë se kjo është me përfundu jetën si musliman i mirë. Andaj merr në këtë mesazh edhe shkuinë para vetes. Është shumë vështirë sot mja fillu mu bë musliman i mirë. Po ma fështirë se kjo është që me përfundu jetën si muslimani mirë. Pse nuk e dim asë ku shpineve, nëse nuk e lidhim zemrën ma Allah, nëse nuk i dorëzojmi të rësisht Allahut, nëse nuk mështetemi 100% në Allahun, jo takatin ton, jo ndijen ton, jo takap vetë pëlqimi, e mahnitja, e të mendojmë se na jemi, kur ku shpineve s'ka garancë. Se të një pejneve ka mundësi me dështu. Allahu në i forësoft kanë tjarëm. Andaj, inë me lë amalu bin njët, vepra dresohen si pas qëlimit, edhe vepra dresohen si pas fundit. Allahu në vash fund të mirë, jarëm. Kjo është provë, se kjo njeri filloj edhe vazhdoj pun të mdoja të bo, ama fundin se pas të madhë. Për këtë shkak askush pejneve, mës të rehe gjoksë, mës të kujtoje se ajo është ma i mirë e tjertë zbajnë. Nuk e dinë se si Allahu të asil fundin. Allahu dhu gjerë mës të asprovoft në qastet e fundit të jetës son. Thot, Thabit ibn Dhahak, radhiyallahu Allahu anhu, se për nga meri sallallahu aleyhi vësallem ka thonë, men katële nefsehu bishejin fit dynja, udhvi bebihi jau me lkijame, kush e vret vetën me ditë shka të kësaj dynjoje, me të njëjtën Allahu ka për të bo azab në ditën e kiametit. Edhe këtë hadith e transmeton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tëra. Gjundub ibn Abdullah radiallahu anu thot, pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem ka thonë, tash, kjo është rast, kjo është tregim që ka të regu për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, kane fimen, kane kablekum, në popojt para jush, kishte një njeri i cili u plagos, e u trishtu nga plaga që goditi, edhe mori thikën dhe i preu venët, damarët, edhe filloj mu derdhë gjaku nga damarët e ti, deri sa vdiq, e tha Allahu dhul gjelal, ba dereni abdi bi nefsihi, harrem tu alehi lëgjënë. Shpejtëj robi im t'ja merë vetës shpirtin e vetë. A njëri haram e ka gjennetit. Këtë hadith e transporton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tëra. Që thotë Allahu për këtë njëri? Ky njëri ndul për para mua. Kjo punë është e jemja. Unë jam ai që i jap jetë kujdu dhe ja marë jetën kujdu. E ky njëri u përzim punë Zotit. E mdull për para, t'ja merë shpritin vetës. Kjo nuk është punë e jotja, është punë Allahu dhu gjelal.
Andaj mas e te more përsi për këtë pun, atër haram me ki gjennetin. Së mund është mishiu ato mirësi, ato begati dhe dhunti që Allahu i ka përgatit për besimtarët e devotshëm dhe të sinqert në jetën e tyre të pas vdekjes. Për këto argumente, ajete dhe hadithe janë të mjaftueshme për me tregue fundin e vetvrasjes. Dhe se muslimani duhet ta din, ta kupton qartë se kjo vepër e sjell hidhrimin e Allahut. Se kjo vepër e sjell dënimin e Zotit për të. Këtë botë edhe normalisht kur del para madhnisë Allahut do xhelal. Dhe se kjo vepër e tij vetvrasja në një farë mënyre shfaq hidhrimin e tij me caktimin e Allahut. Dhe fakti se nuk është i kënaqur me vendimet e Zotit. Edhe kjo është origjina që e sjell njeriu në vetvrasje. Me kohë se njeriu është i kënaqur me vendimet e Zotit dhe nuk i dhrohet me vendimet e tij, atëherë ai vazhdon jetën dhe i të kalon të gjitha sprovat. Nëse thellohet pak me mendu se çdo gjë që Allahu e ka vendosur për mua e për ty, aty ka urtësi që unë ndoshta për momentin nuk i kuptoj mirë, po ma tutje do të dalin shesh, atëherë çka? Atëherë ti do t'i kalosh, do t'i kalosh problemet me lehtësi të madhe. Ama kur të mendosh se këto që të ka ndodhur ty është fundi për ty dhe se ato janë vuajtje dhe të lash për ty dhe se s'ka zgjidhje përveç se vetvrasjes, atë normalisht s'kemi pas mundësimi të kaluat të sprova dhe ato vështirësi. Mungesa e sabrit, durimit dhe normalisht të kalimi i kompetencave. Në thamë se kjo fakti mja marrë shpikin një kujtë është kompetenca Allahut, nuk i takon asë kujtë. Se njëriu nuk është pronar i shpirtit vetë, e më stasim për shpirtin e tjerëve, për shpirtin është pronë Allahut në gjelal, dhe atë pronë nuk ka të drejt asë kush të merë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë shka kur njëherë, vetvrasja nuk është gjithje problemeve e asë shërim i sëmundjeve dhe telasheve, por është sëmundje vetë, është vepër e ndaluar, dhe gjitha format e veta, dhe vetëm se i shton problemet e ku nuk i zgjedh, i shton vështësit dhe ku nuk i largon ato, mjafton që e privon njeriu nga jeta në këtë botë dhe shanset e reja për të fituar mëshirën në Allahut dhe normalisht bëhet shkak për ndëshkimet e mëdha të Allahut në jetën pas vdekjes. Si shërohet ky fenomen ose kjo dukuri? Si zgjidhet ky problem? Shërohet kjo smundje dhe të kalohet ky fenomen dhe kjo dukuri? E para, që është elementi bazë të cilën e kemi obligim të gjithë na, une si hoqë dhe ju si gjemat, sidomos ata që janë pak matë vjetër në udhëzim, që kanë pak dituri ma shumë, kanë përvoj pak ma shumë, janë pozi që të tjera t'i marri si shembul, është qka të përhapim terbijen islame të plot, të përhapim terbijen e plot islame, të përhapim mësimet e Kur'anit dhe mësimet e sunetit pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam. Të tregojmë njerëzve se kjo fe ka shërim, zgjidhje për të gjitha smundjet dhe problemet që i ka shoqëria. Kjo fe nuk flet vetëm për abdestin, e as vetëm për namazin, edhe pse edhe abdesti edhe namazi janë pjesë e shërimit të kësaj smundje, vetvrasjes, konkretisht. Por nuk flet vetëm pse për gjennetin e gjehenemin, po flet edhe për këto probleme psiqike që mundet mi pas njerëzit e ndryshëm në këtë dynjë. Andë t'i kthehemi fesë dhe fetarizmit, të bëhemi njerëz të devotshëm, praktikues të urnave të Zotit, njerëz që qëndrojnë larg ndalesave të Zotit, do të ofrojmë me këtë shërim të gjitha smundjeve psiqike që i ka njerëzimi në përgjithësi. Dhe duke u kthyer vlerave të mirëfillta që na i ofron neve Kur'ani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të arrijmë sukses që të jemi të mbrojtur prej këtyre vezveseve, cytjeve dhe ngacmimeve që i sjell shejtani.
Kjo edukat e plot islame realizohet nëse I realizim tre etapa. E para, është të nëzgjohet zemra nga gjumi gafletit. Do të kjo zemrë që kemi në gjoksin tonë, duhet zgjohet nga dehja dhe gjumi gafletit. Se kjo jetë nuk kemi arështu në këtë dynjave që me hangrë dhe me pi. Edhe vetëm më u argëtua dhe më dëfry. Por kemi ardhë me arrit një qëllim. Edhe kemi ardhë me kryu një obligim. Qëllimi jetës onë është me adhuru Allahot. Obligimi jetën tonë është me e zhvillu jetën këtë tokë. Përgjësia jonë si njerëz është që jetën mbi tokë të zhvillohet në përputhje me udhëzimet e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, ku flasim për një zgjim, nuk flasim për një hapje të syve kur është njëri duke flet edhe të mbyllë për të dhja. Flasim për një zgjim i cili fillon jetën e plot edhe të vërtet në jetën e ti. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë rol e luan të në fillim me njerëzit në kohën e Mekës. Vazgjën të zemrat nga gafleti i ignorancës dhe i dhujtarisë se në gjindeshin ata. Dhe kur zgjoheshin ata nga ignoranca edhe i dhujtaria në cilën gjindeshin ata edhe kuptonin dritën e monoteizmit edhe begatin e veprimi si pas medjes e shëndosh, atëherë filloj ke jeta për ta. Edhe e kuptonin në qëfar gjendje të ullë të keqe kanë qenë kaluarën në ta. E dyta, do të lindja e zemrës. Kur të zgjohemi, fillojmë të jeton zemra jonë si kur se një fosh një posa lindur, me plot energji dhe elan, edhe me plot vullnet. Kjo jetë e ti ka kuptim atëre kur ai do të zhveshet edhe do të këputet nga të gjitha pengesat që e pengojnë nga udhëtimi i tij drejt Allahut subhanahu wa taala. Kjo zemër që ai ka në gjoksin e tij do të punon me maksimumin e energjisë që ka të arrinte madhëria Allahut subhanahu wa taala dhe të lidhet për të. Andaj as pasuria, as fama, as njerëzit nuk do të arrinë sukses me qenë penges me zemrës e ti dhe udhëtimit të kësaj zemrë dhe të Allahu subhanahu wa taala. Por ai do të kapet për Allahun edhe do të kapet për zbatimin e urdhave të Allahut dhe do të mbetet besnik në këtë rrugë sa të jetë gjatë. Andaj kjo lindje e vërtetë e ti i sjell nur në zemrën e ti dhe e largon errësirën e ignorancës dhe i dhujtarisë që gjendet në zemrën e ti. Kjo zemrë është e butë, shpejt ndikohet nga këshilla e atyre që apin këshilla. Është zemrë që tregon për ulje para madhnisë së Allahut, i përkullet Allahut me sejdë. Shumë shpejt e sjell në xhami, shumë shpejt e sjell në një punë të hajrit këtë njeri. A në kjo njeri është i atillë që do thotë i afrohet vazhdimisht Allahut, lidhet për Allahun, e synon ahiretin dhe nuk mashtrohet me të mirët e kësaj dynjaje. Ky njeri nuk lakmon dynjan dhe të mirët e kësaj bote dhe nuk lakmon atë që ka njerëzit në dorën e ti e tyre, por i ka përvjel krahët, e ka marë që themi në gjuhën tonë strajcën e hazërlëkut edhe është nisë ecë në mënyrë serioze, me hapat shpejt, drejt gjenetit që është vendbanimi fundit i ti. Andë kjo njeri jeton i qetë, i rahatshëm, jeton me një paqe të mbrëmshme, edhe asë një problem për problemeve që i dalin rrugë, nuk e shqetson këtë njeri, nuk e destabilizon këtë njeri, nuk i shëndrohet pengesë këti njeri. Dhe tre, prani e përhershme e kësaj zemre me Allahun subhanahu wa ta'ala dhe lidhshmëri e madhe me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kuptimin tjetër, zbatimi plot i asaj që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e pyet Xhibrili alaihi salam çka është ihsan,
mirësi anta abudallah ka annaka tara wa in lam takun tara fa inna yarak. Ta adhurosh Allahun sikur se ta shohish atë. Edhe se ti nuk e shef Allahun, ai madhëria ti shef ty. Andaj jeta jote është vazhdimisht projekt, aksion, angazhim, lëvizje, punë me të cilën ti e ushqen imanin tënd. Edhe e afron zemrën tënde te Allahu subhanahu wa taala. Kështu që të gjitha veprimet e jetës tënde, fjalë qofshin apo vepra, vogla qofshin apo të mëdha, mundohesh që të jenë në atë drejtim që fiton me tokë nësinë Allahu subhanahu wa taala. Andaj e llogarit çdo lëvizje tënde. Bile edhe lëvizjen e çerpikëve të tu e llogarit. A thuvall me këtë veprim une synoj të fitek nësina Allahut apo synoj të fitek diçka tjetër për kësaj dynjoje. Ky njeri do të e gjithë qenje e ti keq ka ka aj është e tilë që udhton edhe niset vetëm se me fituk nësina Allahut më gjelat. Është i tilë si kështë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ahabbe lillah wa abghadha lillah wa ata lillah wa mena lillah faqad istakmal al-iman. Ai që e don diken për hir të Allahut dhe ai që e uren diken për hir të Allahut, ai që jep për hir të Allahut edhe ai që nuk jep për hir të Allahut, ky njeri e ka plotsu imanin e tij. Do ka do që bën, ndesh jep, ndesh nuk jep, ndesh don, ndesh nuk don, këtë çka bën për Allahun i bën. Domthonë nëse te e don diken, e don veç për Allah, nuk e don për interes, nuk e bën për përfitim, nuk e bën pse kit familjes, nuk e bën pse kit xhamis, nuk e bën për kurrë fat interese, thjesht për Allah. Po edhe nëse e urren dikën, nuk e urren pse ka ofenduar ndonjëherë, ose pse ka bë dëm ndonjëherë, ose pse do nuk pëlqen ai njeri. Jo, nëse e urren për Allah. Nëse ai është i keq, i bën dëm muslimanëve, i bën dëm fesë Allahut, atëherë e urren prit Allahut. Nëse jep dikujt, jep për Allah, jo për interes. Po edhe nëse nuk jep tjetrit, nuk jep për hir Allahut, jo për shkak të, domthon, kalkulimeve tuaja private që i kiti në jetën tënde. Andaj njeriu, si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, arrin vërtetësinë e imanit atëherë kur e di se çka do që i ndodh njerëzën e tij, i ndodh me vendim të Allahut. Dhe se ajo që i ka ndodhë, s'ka pas mundësi me huqë, që mësë mi ndodhë ati. Dhe kundër ta, ajo që nuk i ka ndodhë ati, si ka ndodhë për shkak vendimit e Allahut. Dhe se kurën e kurës, ajo që si ka ndodhë, s'ka pas mundësi mi ndodhë kur ati. Andë kjo njeri, në këtë forë, fakisht arin në një nivel shumë të lartë, ku zemra e ti, bëhet zemër e gjallë, zemër e zgjume, zemër e cila çdo të mirë të Allahut e falëndron, në çdo sprovë të Allahut duron, është i kënaqur me vendimet e Allahut, është i qetë duke përmend Allahun, në mallëngjim të vazhdueshëm për Allahun, i drejtuar në udhëtimin e tij vazhdimisht ka Allahu, jeta e tij është aq kuptim gjerë sa që në te hyn edhe ahireti i tij. Shikoni, jeta e tij është aq kuptim gjerë sa që aty mrenda ti kuptimit të jetës për te hin edhe ahireti i ti. Atër kjo ahiret është qëllimi i ti final, është qëllim drejt të cilit vepron për të realizu, edhe atërë bëhat ashtu si që tha Rabi ibn Amir radiallahu anhu, inna Allah i pta'a thena Allahu në ka dërguar li nukhrija men shaa min ibadetil ibad min ibadetil ibad ila ibadetillahi wahda. Allahu në ka dërguar të nxjerrim adhuruesit e njerëzve në adhurues të Allahut dhe nga ngushtica e dunjas në gjerësin e dunjas e të ahiretit dhe nga padrejtësia e feve në drejtësin e islamit. Gjithashtu prej gjërave që në ndihmojnë të mbrohemi nga këto dukuri negative është që t'i ngrisim lart vlerat islame,
Edhe kjo është një dukuri që fatkesisht prej sulmeve të vazhdueshme që i bën në vlerave të islamit, shumë njerëz prej neve fillojnë kur flasin për islamin me flasin me zë të ulët, me nxehtë që dëgjohen. Edhe nuk kanë guximin e mjaftueshëm me thonë, ej, ajo që ofrojnë njerëzit, ajo është e dëmshme, ajo nuk është zgjidhje, ajo i shton problemet. Këtë që ofron Allahu, kjo është e dobishme, kjo është ilaç, kjo është shërim për problemet dhe smundjet që i ka njerëzimi. E të na për shembull muslimanët, jeta ka vlerë, jeta është e shtrenjtë, edhe askush s'ka të drejtë ta shkel këtë vlerë edhe këtë shenjtëri që e ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Edhe këtë do ta ngrisim zërin edhe vazhdimisht ta flasim, edhe pse sot mundohen media paraqesin musliman si njerëz që nuk respektojnë njeriu, që qëllimi i tyre final njëtë është me derdh gjakun e njeriu, dhe se ata dojnë veç me vra, veç me prej, veç me derdh gjak, kjo është qëllimi final i tyre, asë si kjo nuk është e vërtet, është kundërshtim me krejt argumentet fetare. Fatkesisht, ata që sot flasin për demokraci, për liri, për barazi, ata mas shumë ti vrasin e presin. Mirë po, ata i bëjnë me dinakri këtë punë. Ata ndryshe flasin, ndryshe veprojnë. Muslimanët e gjorë, rregullat e fesë, kretë janë të bardha, janë qarta, shëndrisin, mirë po del dikush prej muslimanëve e bën një punë, kejt dynjaja mushet me lajmin, asaj që ka bën dikush prej muslimanëve, dhe një punë që kundështohet me vetë Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se matematika është e thjesht. Viktimat në numër, në botë, që ka shkaktu jo muslimant, janë shumë ma shumë se sa viktimat që ka shkaktu muslimant. Mirë po për sëri sot, është tem ditore, është tem boshte akuza nda islamit dhe muslimanve, se ata janë të prirë me dirë gjakun e njerëzve, dhe se ata janë të pa kompromis në këtë drejtim. Andaj, për të arritur që të mbrojmë në shoqërinë muslimane, është shumë më rëndësi që të kultivojmë jetën sociale, jetën shoqërore, të kundërshtojmë jetën egoiste vetjake, të jemi zemërgjan, të jemi të qelë në komunikim me shoqërinë, të vazhdimisht të ndërtojmë ura komunikimi, njëri me tjetrin si besimtar, pastaj edhe me të tjerët, të ofrojmë mirësitë e islamit, porositë e Kur'anit, porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të tregojmë vlerën e konsultimit që ka, vlerën konsultimit që ka në islam, të tregojmë vlerën që ka dituria në islam, vlerën që ka puna dhe angazhimi për hajr në islam, liria që çfarë vlere ka në islam, sinqeriteti çfarë vlere ka në islam, amaneti, besnikëria çfarë vlere ka në islam, durimi, përmbushja e premtimeve, sadakaja, lëmosha, mirënjohja, shembulli, dashuria, kështu me radhë. Këto janë koncepte dhe vlera islame që fatkesisht shumë pak na flasin për to. Për shembull, njëra prej pikrave, dashuria. Zakonisht edhe në asja gjallar, po edhe gjemati, kur përmendet dashuria, zakonisht kuptohet në kuptim negativ. Po mirë, a ka dashurin islam? Po si nuk ka? Edhe atë shumë loje. Filon me dashurin më të madhe dhe Allahu dhul gjelal. Pastaj vazhdojnë dhe të dashuria e një besimtarit dhe vlahut të ti besimtar. Po mirë, a nuk tha për nga meri sallallahu aleyhi vëse, kërë e pinte ka e do në ma shumë, tha Aishën, as pas ka dashurin me zbujt edhe gruësa. Si s'ka, fjallën e parë, kërë për kajë do të mashëm, thë ashën, grunë teme, thë edu. Nuk është turp me dash njeri grunë e vetë. Për kunda zë është vlerë, e tash mirë po pëse zakonisht dashuria është përdorë në kaje negative, edhe sot se cili për neve frigohet me të regu se e do në grunë e vetë. Ose frigohet me full për dashurin dhe rëndësin që ka dashuria në jetën e njerëzimit, do më thonë dhe shoqërisë dhe familjeve tona. Për shembull, konsultimi, që është parim islam, para 15 shekujve, Allahu i madhërishëm e ka urdhu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam konsultohet me sahabët që nuk janë të ditur dhe me provojë sa Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka ndodhur shpesh herë që Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e morë mendimin e sahabëve edhe me lanë mendimin e vetë pas dore. Dhe parimi konsultimit
E sot për shembull neve na flasin për parlamente, edhe domodin për dhoma konsultimi. Ka qenë kjo parimi i Islamit që shërohet edhe ka më vazhduar me qenë parimi i Islamit. Puna e lirisë. Puna e lirisë është parimi i shenjtë, të cilin na ka mësuar neve Islami para se më të ardhmë na mësuar demokracia. Andaj a nuk e dim na fjalën e Omerit me ta istabetum nase wa qad waladatuhum ummahatu mahrara, kur ju i shënru njëzit në sklever ku nanat e tyve i kanë linda ta të lirë. Pes me qeku i përpara është folë puna e liris. Ska nevoj të kështë sot neve në të gu se shka është liria dhe rëndësia e liris. Ama, pse na si musliman si përdorim të terme dhe si elaborim edhe si sharim me dhe në konceptet të pasharuara ato. A ka hala me folë ka, po edhe koha në kaloj. Na lusim Allahun e madh, Zotin e arshit të madh që të na bën për atyre besimtarve që zakonisht e kuptojnë fenë Allahut si duhet dhe pastaj jetojnë sipas kësaj fe dhe të tjerëve ju atë tregojnë. Dhe bëhemi njerëz çers të mirave dhe mbyllës të këqijave. Njerëz që përhapin mesazhe dhe porosi pozitive dhe njerëz që pengojnë përhapjen e mesazheve negative. Njerëz që reflektojnë energji pozitive dhe që pengojnë përhapë energjisë negative. Njërës që ku t'i shohësh ata të mushët zemra me energji pozitive, të mushët zemra me energji për jetë edhe për punë, e jo të bëmi për atyre që ndjellin kopë edhe ndjellin pesimizën në zemrat e njërësve. Allahu e udhëzoft popullin tonë, i udhëzoft tri dhe treja tonë, Allahu na ruajt nga çdo devijim i shëmtuar që ndodhë dhe që vjen dita ditës popullin tonë. Allahu na ruajt nga të gjitha kurthet e njerëzve që mendojnë me nabokurse. Allahu na ka ploft me rahmetin e ti, na ka ploft me bereqetin e ti, na dhash ditë të dobishme dhe veprat mira, na dhash sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe Allahu dhul gjelal na letoft rrugën e udhëzimit dhe na mroft nga çdo formë e devijimit. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala muhammedin, wa akhir dawana, alhamdulillahi rabbil alamin.